Goca, sa fondatina keni provuar që ju dëmtojnë lëkurën dhe thjesht janë mbuluese? Mirë po, ju bllokojnë poret, ju krijojnë plakje të parakohshme dhe e lodhin lëkurën. Kjo nuk është thjesht një fondatin, por është një fondatin me 9 funksione, e cila ka mbrojtje 50 SPF. Ju nuk keni nevojë të blini dy krem, por ju mjafton një i vetëm. Fondatina me 50 SPF dhe 9 funksione është shpëtimi juaj. Nuk keni nevojë për një arsenal të tërë me produkte. Hidraton, zhduk njollat, zhduk shenjat, mbron 50 SPF nga dielli dhe mbi të gjitha lëkura merr trajtim gjatë gjithë kohës me këtë produkt unik. Nuk e rëndon lëkurën, nuk bllokon poret dhe nuk duket si llaç, ajo që ne gjithmonë na e shpi. Është një formë luksi që mbulon dhe trajton lëkurën gjatë gjithë kohës. Ky është rezultati i fondatinës me 9 funksione që unë po aplikoja. Unë e përdor në çdo daljen time, në televizion, podcast, në përxhirime, kudo. Dhe nuk është e nevojshme të mbaj shumë produkte me vete, më mjafton një produkt për të arritur këtë rezultat natyral dhe pa dëmtuar lëkurën. Me mbrojtje 50 SPF dhe 9 funksione, pra shkëlqe vetëm me një produkt në çantën tënde, kudo që të jesh dhe në çdo orë që të jesh. Mua.